E rëndësishme është që ti e di që është e humbur. E rëndësishme është ta marrësh vesh, ta marrësh vesh ti, se unë e di. Janë të gjitha. Ti e more vesh. Jo, nuk e marr vesh, nuk e kuptoj. Po pres të ma tregojnë extensionat e tu. Jam unë extension e saj, më çka ke apo? Jam unë. As ti nuk e beson këtë gjë, mos gënje. Po ti e beson? Absolutisht jo. Po mundohu ta besosh. Nuk dua ta besoj, sepse nuk është e vërtetë. Ti e di shumë mirë që s'është e vërtetë. Fansat e çunit. Edhe fansat e... Mos i ve kundra fansat e çunit. Rira. S'më intereson fare. Okej. Ke dhe njerëz që ndoshta s'të kanë qejf ty. E bëjmë? Ka njerëz që s'të kanë qejf ty dhe do më kenë qejf mua. E bëjmë provë. Po e bëjmë provë kur të duash, po s'ka lidhje fare e pjesë. Hajde, sot. Kështu që unë po flas me extensionin tënd. Ti e di shumë mirë që del. Unë dal, me ty. Po ti e di shumë mirë, se ti e di, Zeusi është më i fortë. Po, Zeusi është më i fortë. Po kush ta dha emrin Zeus ty? Ti? Po pikërisht pra, unë të pagëzoj ty me emrin Zeus edhe Zeus është më i fortë se unë. Po duke qenë më i dobët. Ndoshta jam Nix, si ku e di ti? Kush? Nix. Asgjë. No, Nix, Nix pra, Nix. Jo, jo, nuk është asgjë. Po asgjëja është, është errësira, asgjëja. Po kur ta dish kush është Nixi, do kuptosh çfarë po them. Kur të dalin në nominim Nixi edhe Zeusi, Zeusi njohin. Bëhet nami i zi, po fiton extensioni. Se kjo është gjithë e gjithë strategjia jote. Ajo është e fituar me që ka hy. Ja dha i lartë.